Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në promovimin e monografisë për Skënder Gashin, pa u vonuar himni kombëtar intonohet me violinë nga Skënder Shaqiri Junior. Ftoj kryetarin e shoqatës Agimi Gjemal Ibrahimin që të shpallë të hapur promovimin e monografisë. Të nderuar mysafir të pranishëm, mirëmbrëma, kemi nderin që në emër të shoqatës Agimi të hap promovimin e monografisë kushtuar bashkëvendasit tonë, frymëzuesit shumë të gjeneratave në rrugën kombëtare, profesorit Skënder Gashi. Së pari, përshëndes familjen e të ndjerit, bashkëshortën, zonjën Gjilerën, djemt, Betimin dhe Valimin, me familje posaçërisht e përshëndes Skënderin Juniorin, që do të na prezentohet edhe me ndonjë pikë muzikore. Gjithashtu kam nderin të përshëndes autorin e monografisë Zeim Halitin, miftijën e nderuar Nezhmeden Saqipin dhe aktivistin e dalluar zotrin Ehat Salihun. Po ashtu e përshëndes edhe Lukman Halilin, i cili në ndimoj në këtë organizim, promovimin, në këtë promovim, edhe njerë në emër shoqatës Agimi ju dëshiroj të gjitha të mira dhe ju falënderoj që në nderuat në pjesëmarrjen e juaj në këtë promovim. Faleminderit. Unë përgëzoj autorin, përgëzoj gjithashtu edhe i dëshëroj mirëseardhje juve gjithve, po posaçërisht miftiu të nderuar Nezhmeddin Saqipit edhe Nat Saliut që na nderuan me pjesëmarrjen e tyre në këtë promovim. Unë nuk do të flas sonte për
Skënderin, Skënderi ka fol jashtëzakonisht shumë për neve, edhe shumica pjesa më e madhe e nxënësve, unë s'kam qenë nxënës i tij praktikisht kur, por kam qenë nxënës i tij gati gjithë jetën. Prandaj të flasish për Skënder Gashin, mjafton vetëm emri i tij, unë do e lexoj pikëvështrimin tim në monografi që ja kam kushtuar Skënderit me titullin Princi Principatës son Skënder Gashi i Jehona Jona. Kënga më e lartë që e dëgjon atë pshërëtim lugine është kënga e tij. Na mësoi sekretën e buzqeshjes qiltër. Skënder Gashi, fanar i jetës son atëherë kur ishte nevoja, ishte gjithmonë aty me ndriçimin e tij. Shkëlqente edhe në dhembje, edhe në piklim, shkëlqen edhe tash, e do të shkëlqej gjithmonë. Dhe lexoj kalorsin e ëndrave tona të Tërnovcit, Skënder Gashi. Ai ishte princi i principatës son, ta mbajmë Jehonën që të jehoj, këtë krenari të Tërnovcit. Jehona ishte krenaria Tërnovcit, ishte Skënder Gashi. Betimin e mësuesit jetës gjithmonë me vete, Skënder Gashi. Nuk kërkonte asgjë në këmbim, në shpirt e kishte veç dëshirën për të transmetuar diçka, kënaqësin për të na ndihmuar. Frimzimi i thurjes rjetës e ëndrave tona tërnovçase, ëndrave tona djaloshare, për ta thurur rjetën më të bukur të ëndrave të jetës, dhe vazhdonte t'ja kujtonte heshtjen me mece gurit hutit, malit ton i anjihte dhe goglat e dushkut, me bukurin e saqit të mullirit të kalve. I pari dhe i fundit na mësoj atë të jesh tërnovças, e që komshinjt për letër njoftim kishin grikat e pushkës. Era e barotit, si që thoshte, ndihej deri te ara e gogës. Madhështia na foli për vesikat, kurse dinim që janë ato. Na foli për dhembjen e atyre që ikën e sukthien kur, dhe kush më mirë sa ai na tha që mollës kuqe ja kemi ujitur rënjët her me vaj e her me gjak, e më shumë me gjak. E dinte sagën e devetinit më mirë se gjithë kush, e me zemër na kalonte vetëm ashtu si që dinte ai. E dinte ma mirë se gjithkush, stepje në Oljane, Faiku Naimi Abdyli, Qajupi i vajeve Azdreni dhe Shtonte, ja sa afer e kemi dëshirën e Sofjes. Ishin këto fjalë këti tërnovçasit më të zjartë. Ishim konaku ma besnik i Gjon Sereqit, thoshte Skënder Gashi, se a e dinte mirë. Tërnovci ishte endeshe, pararoj e liris. Ishim këtu, kur s'kishte njeri, thoshte Skënder Gashi, dhe epitafi i Tërnovcit ja madhështonte fjalën. Dhembja e tij ishte Kosova lindore, zjarri që e diqte, një Shqipëri dhe ne gjithë aty. Ne ishim gjithmonë aty me Skënderin. Në si ton e lexonte trishtimin, dhembjen dhe dashurinë. Ishte i vetmi që na lexonte dhe na udhëzonte. Ishte buzqeshja jone munguar. Princi i principatës son Skënder Gashi. Faleminderit. Kjoj dashnimin që ta deklamoj një poezi. Kam derin të përshëndes familjen e Skënder Gashit, musafir që kanë arë nga Tërnovci. Mirë se keni ardhë, të nderuar të pranishëm. Do të lexoj një poezi të ndjerit Skënder Gashit, botuar në revistën Jehona me 29 gusht vitit 2000, faqe 25, ëndër sekrete. Fli gjumashi im, fli në gjumin më të ëmbël e më të but, e po që se gjumi nuk të merë, fli, e shpresës falja flatrat, po nuk do të takosh me ëndrën, mos u shqetëso, por vazhdo të jetosh. Fli, kalorësi ëndrave të mija, fli, po që se gjumi nuk të merë, të lutem,
Falja shikime nënës nga dritarja dhe më përkujto mua, e me duart e tua mos u mundo të përqafosh hënën, por ëndrën, ndoshta ajo na sjell takimin e dëshiruar pran hijes së blirit dhe gurrës së burimit. Qoftë i përjetshëm kujtimi për Skënderbeu. Faleminderit. Po ftojmë tash autorin e monografisë, të thotë dy tre fjalat. Shumë nderuara familja Skënderbeut. Shumë i nderuar rilindasi i ri Skënder Shoqiri ose Skënder Betimgashi. Shumë nderuara shoqata Agimi, shumë nderuar mërgjimtar që u të buam sot dhe shumë të nderuar Lukman Alili, Instituti Helvetik, falimderit shumë dëshnim e bibi, falimderit shumë mistemit pandashëm gjithëherë në atë dhe njegji, falimderit shumë veprimtar të e daluar të kulturës, Musa Saliu, Naski, dhe shumë falimderit gjithve juve dhe ju kërkoj falje në qofë se njenin apo tjetrin e kam arruar pa ja përmendi emrin. Libri fletrimi i fjales, në faqen e ditë e kemi fletrimi i fjales monografi për Skënderbeun. Ki nuk është libri em. Pjesa dërmuse është libri i vetë Skënderbeut. Pjesa qëtër është e miqve dhe shokve të përjashtëm të Skënderbeut. Në këtë libër kanë shkruar 56 doktor shkencave, duke filluar nga Lukman Alili, duke vazhduar Abdullah Amiti, duke vazhduar Bashkëtar Kreziu, të gjitha doktorat shkencave. Nat Sopaj, doktor i shkencave, redaktori i librit Ferit Selimi, doktor i shkencave. Pastaj miqtë e tij të hershëm në hati në imqazimi e shumë të tjerë. Pra, në këtë listë emrash, unë jam dështë e i fundit. Falënderit gjithve që më ndimuat që la një bërsh të malë një miku tonin për dhe timin Skënderbeut, qofshin ndëruar që një prezentën këtë të bëjmë. Në qofë se e shfletojmë librin e Skënderbeut, do të shohim se shumë poet edhe shkrimtar derdhen vargun e tij. Në atë sopaj e qunë Skënderbeutin një emër shumë të madhë që letërsisë sonë. Tjetëri e krason me Nolin. Në qofë se vetëm i shikojmë fotografit e Skënderbeutit, janë gjitha me pamje në rrezet të diellit. Ta kujtojnë lulin e vatër të Mijenit që Skënderi atë shumë e deshti. Në qofë se shfletojmë tutje edhe i shohim poezitë e Skënderbeutit, do të shohim se Skënderbeuti herët në ngritë konqurit i ka pa tankët. Disa vite pa bo lufta, që është një parandje në shpirtërore, jo vetëm letrare. Pra, Skënderi ishte mish e shpirt, lapse pjend fletore libër shqiptar. Ishte një pararës i joni, ishte mësues i joni, ishte ideator i joni. Skënderbeuti, një emër i letërsisë sonë, që shohim të poezia ti, zogun ndeg, me të vërtet, lapsin e ka përdorë shumë herët. Për poezit e ti një kohë gjatë mbetën të fjetura në ditarin e ti të jetës, mbetën të fjetura aty këtu në përfletore gjithandej. Ne, disa shokë, dhe biri i ti, dhe vletret e ti, e mërë në iniciativën dhe një gja shumë adhështore, shumë të madhe ma besu në mu. Falimderit për besimin e dhenë. Skënderbeuti në poezitë e tija është shumë autokton, është shumë vendas, është shumë të rëmsas, është shumë shqiptar, është shumë kryus.
Ai është antar i lëvizjeve të pasafilluara politike, artistike, po ashtu edhe filozofike, po të gjitha vepruse. Dhe sa në Prishtinë, Recepcionja e Udhëtarit që fishin Forumin e Intelektualëve Shqiptar, Skëndër Gashit njëjtën e themelojnë Lugin Bujanovc dhe ka qenë kreatari par i fishit i Forumit të Intelektualëve Shqiptar. Kjo është një veprim shumë i madh. Është një guzim, është një trimri, është një burri, është një disja shumë e madhe. Në qofë se shpletojmë tu që dhe të hasim Skëndër Gashin, vetëm qofë se i shuajmë fotografit, dhe të hasim në fotografi me libër në dorë, me fletore në dorë duke folër para publikut. Është një smëtar i lëvizjeve demokratike në Luginë Preshjavës. Është dëshmanë në poezinë e ti, ku ja kushton Ibrahim Rugovës, dhe brahën e Rugovës e krason me Gjanualin. Merë me mendë, e bën një komparativ se Fan Noli ka qenë demokrati i parë europian që ka dashur Shqipërinë ta bëj një shtet demokratik bashkë me modelin e Zvicrës. Mirë pa, Skënderi e bën krasim Ibrahim Rugovën duke qujtë basa i Rugovës, e bën një krasim shumë komparativ qëllum, shumë simbolik të atashëm, dhe krason me Nolin. Vargu i Skëndër Gashit është madhështuar, mirë pa kanë dhej shumë i pastrajtuar, kanë dhej shumë i pabëtuar, kanë dhej shumë i fjetër në sirtare të mbjellura. Unë pa e përmbjelli me kaq, si pas nevojës në qofë se ka nevoj dhe të marri pra fjallën. Unë jam mirë njohës dhe dhe të jemi mirë njohës tanë jetën, ndoshta dhe pas jetës të madhët, mikët tim, mikët të miqëve të mi, prindit të juaj dhe gjithë vendatëve të juaj, shokët të juaj. Faleminderit. Para se mi dhonë fjallën poetit, naskit poetit tonë, vetëm po e deklamoj shkurtimisht e pash që është botu edhe një shënimi imi kështu shënim me dorë, kur ka qenë gjatë vizitës time që i kombon spital për herë të fundit, thotë kur isha në darkë, jo shënimi imi vjesht 1990, e kom shkru në spital ati pranë shtratit spitalit. Kur isha në darkë, të Ismail Kadareja më tha, shiko Lukman, çdo shqiptar është madhështia popullit, ndërkaq unë poshtoj se ti, Skender, je madhështia e shqiptarve tonë që gjithnjë jetojnë dhe do të digjen për lidhjen me shtetin am. Hajde Naski. Me dy poezi, nuk e di nga përmbledhja, apo janë poezi tjera? Prometheut, në porrugët e qytetit shtektoj ditë për ditë. O heja, e thamë se unë të presë me fjallën e nderit për përbesë. Po vjen një pranverë mbi këtë dhe, o pra më dhe. Thank you.
dhe më ka bë që të afrohem me atë njeri aja via e fjales të shkruar mjetet e informimit. Ne shpesh edhe gjithherë mburremi me revistën tonë që kemi Jehona, kjo revistë ku I ndjeri me mishë me shpirt, asë shumë e ka dasht, asë shumë e ka përkra, asë shumë neve si trina ka përkra dhe gjithmonë ullëzimet e tire kanë qenë asë pozitive sa që ne kemi marrë një mësim të mirë e që në atë kohë kur informimi I gjuhë Shqipe ka qenë I rizikuar ku njerëzit autorët mënej që u përmendëm nga Rexhepqosja të tjerë kanë marrë pjesë drejt për së drejti në revistën tonë kanë shkru, e kanë thonë fjallën të lirë, e kanë thonë mendimin e tyre, mirë për kejtë kjo e mirë, kjo dhurat është bën nga vendimi I Skëndergashit I cili me komgullje, me shokët, me kolegët, me njerëzit që I ka pas afër, që e ka shfrizu atë vend si Tërnovësi që gjithmonë ka qenë si vend ku kam banu edhe ku janë inicu edhe ku janë përkra idejet e mëdha si kombëtare, si kulturore, si arsimore dhe në atë kohë kur informimi ka qenë I rrezikuar, ku informimi ka qenë një dritare që është qenë gjithmonë nësi për mos me u informu masa e gjërë, Skëndergashi me shokët e tjere, po edhe ne sa kemi mund me bashkëpunu, ka arri që fjallën e lirë, fjallën e diturijes, fjallën që duhet popullin të jep frim kulture, ka arri që ta realizon me sukses në atë mes ku u konë vështir të depërton fjallën e lirë. Pra ndaj mësë me zgjatë ma tepër, unë ju falinderoj, Në përgjithësi, janë mirë që jomë mesin e ju, janë mirë që edhe këtë mundi që ka kemi hec, janë mirë që gjindem dhe këtu jemi me mendime, me shpirtin të dashur që e kemi dash, me të vërtet e kemi dash dhe njerës, sikur që ishë nga dash njeve, dhe për këto muj vetëm mi shpreja autorit shëndet të mira dhe mos mbese kjo që të jetë kjo libër e fundit, por Ne kemi aqë personalitete, aqë njerëz në Tërnovës, në rrethinë, në luginë, sa që mundemi shumë libra me bo, por njerëzit e vullnetit të shkruar duon, më gjenë mirë që vetëm kanë dalë si përfaqe dhe tashë që është koha që mi dhonë kulturës, sa ma shumë privilegje mi dhonë për parësi dhe në fund të gjithve ju uroj këtë natë, edhe juve ju uroj të mira, Si me thonë, elhamdulillahi, rabbil alamin. Falemderit, shqyqir autorit I dëshërove shëndet, shqyqir autori me shëndet është shumë mirë, isha Allah e mba që kështu shëndetin edhe në tardhmen. Fjallën për e japë shkurt veprimtarit gjithashtu të njohur për ne, bashkëvendasit tonë në hatit, përta 2-3 fjallë. Ata të ndinë se janë vetveqa dhe të kenë guzimin të jenë aty ku janë ata vetë. Me Skëndergashin filloj tjetoj edhe kultura në Tërnovësë, po edhe guzimi për të marrë me kulturën, por të thonë fjallën ashtu si mendonë dhe si duhet të mendoj njeri I lirë. Në si gjenerat, jo që kemi qenë të mbyllun, ose po të dyqysh edukata jonë ka qenë ndryshë, se edhe mësusit tanë kanë qenë Tërnovësit me kulturën e Tërnovësit të saj e cila ishte e trashigume prej të parve tonë. Skënderi e bën një thymi aty, dhe sot e kësaj dite nga ja gjenerat të rezatojnë njerëz të mirëfill të artit, të dijes, të dashuris për të mirë, dhe besoj se aja do të vazhdoj, kjo nuk ndalët. Falenderimi I shkon Skënderit, falenderimi I shkon të gjitha tinve që kanë dashtën mos me harru dhe me përkujtu, tu mund me grumbullu, atë shkon është gjithë. Simbas disa danëve ka dhe shumë do shkrimet të ti, ishala kemi fatin dëbim në gjurme dhe
ta pasurojmë këtë monografi edhe me të dhënën e tjera për Skënderin. Respekt për familjen Skënderi, falemderohem bashkëvendasve të mi që u gjetëm sonte për pak minuta ta përkujtojmë një njeri i cili vërtet e meriton. Faleminderit gjithë. Shumë faleminderit zotë. Në atë për këto fjalë shumë të mira. Fjala është edhe për ju për të pranishmit nëse dikush dëshiron diçka. Nëse jo atëre fjalën po ja jap birit Skënderit Betimit. Mirëmbrëma të gjithëve, të dashur dhe të nderuar miq, deshët ju falemderoj në emrin tim personal dhe të familjes Shaqiri, të gjithë të pranishmit në këtë eveniment. Më lejoni që shpreh mirënjohjen dhe falemnderimin shoqatës Agimi, posaçërisht Gjemail Ibrahimit, pastaj kryetarin e Institutit Helvetik, Dr. Shkence Lukman Halilin, dhe të tjerët për organizimin e këtij evenimenti solemn me rastin e prezentimit të këtij libri. Është kënaqësi të përshëndes dhe të falemnderoj për angazhimin dhe për kushtimin autorin Zaim Halitin dhe të gjithë pjesëmarrësit në shkrimin e librit Monografi për Skënder Gashin me titullin Flatrimi i fjalës. Dhe në fund përfitoj nga rasti që të qoftoj në prezentimin qendror të librit në fund të korrikut në Bujanovcë dhe deri atëherë miru pofshim. Faleminderit. Një përfund edhe një njoftim, një apero e ka sponsorizuar Spitali Lindja në Prishtinë, doktor Dërgut Alius Nxans i Skënder Gashit. Pra juftoj në apër ati që të sala tjetër. Edhe një tjetër gja, Shoqata Agimi ka organizu edhe një dark për, do me thonë një dark shtu sponsorizuse nga Shoqata, po jo krejtësisht pranishmit, për, nuk e di ku është ai lokali, më duket, Arif ti e din ku është ai lokali? Të Vedati. Okej, okay, kemi navigacione, prandaj, me ka që e shpallit mbilur, nëse me që askush deshti me marë fjallën për diqka, atër e shpallit mbilur, promovimin, falemderit për pjesëmarjen, dhe si që tha edhe Betimi në promovimin qendror që do mbahet, kure keni planifiku, ka fundi i korrikut në Tërnovcë, jeni të mirë se ardhur gjithë dhe do përpiqemi që të jemi me shumicë atje. Shumë falemderit, dhe ju dëshiroj një mbrëmje shumë të këndshme. Faleminderit. Thank you.